the importance of trusting God when things get difficult. Aja dënë me folë sot për rëndësinë e të besimit në Perëndin kur gjanat bëhen të vështira. Something new that I have tried this year is climbing. Diça që ajo ka provu këtë vit ka kenë me unit. And this is something that I thought would be very easy. Edhe ka menu që ka me kenë diçka shumë e thjeshtë. And you would think the hardest part of climbing is to get to the top. Pjesa më e vështirë të ngjitunit ishte pjesa me shku në maj. But that was not the hardest part for me. Por në fakt nuk ishte pjesa më e vështirë për të. The hardest part for me was to get down. Pjesa më e vështirë ishte me u kthy. Me ardhur edhe një herë poshtë pra. Because when you are on the top of the wall, you have to jump down. And Sepse kur shkon në maje të murit, si për murit, ti duhesh me kërcy për mu ulë edhe një herë poshtë. and you have to trust that the rope will catch you. Edhe duhesh me besu që toka ka me të majtë. And the first time when I climbed to the top, I climbed very fast up. Edhe herën e parë që është njit shumë shpejt. And I thought to myself, wow, I'm good at climbing. Alla I ka thonë vetit, wow, je shumë e mirë. But you should see me at the top because I was glued to the wall Edhe ba me më pas pathët kur isha sipër, because I was too scared to jump down. isha një të murë sepse kisha shumë frikë për mu hallë edhe një herë poshtë. And that made me very exhausted. Alla kja ishte pra shumë e loshme. So I had to climb down by myself. Kështu që mu desh edhe një herë me ullë edhe jo mu hallë, jo me kërcy. And maybe you also have experience that it's sometimes hard to trust something when things are difficult. Ndoshta edhe ju vete keni provu ndonjëherë me besu kur gjanat duken shumë vështira. Because I have, especially in climbing. Sepse ajo vete ka provu sidomos pra në këtë ngjitjen. But I think that it could be like this with God too. Por beson se kjo mundet me noll edhe me Zotin, me Perëndin. One person in the Bible who has to trust the Lord in a difficult time is Daniel. Një person në Bibël i cili i duhet me I besu Perëndis në një kohë të vështirë është Danieli. And if you want to read the story, it is in Daniel chapter 6. Nëse keni dëshirë me lexu historinë është te Danieli 6, But I'm going to tell you the story. por ajo vetë do të na e tregoj historinë. So Daniel was a person that many people liked, and he used a lot of time with God. Danieli ishte një person cilin shumë njerëz e donin, edhe atij pëlqente me shpenzu shumë kohë me Perëndin. But suddenly the king made a law that they only could follow him. Por pa pritmas, mreti bani një ligj, dha një ligj që tonë do ta adhuroshin vetëm atë. Daniel didn't care about this law and followed his God Por as he always Danielit did. nuk I interesoi në fakt shumë ky ligji, edhe vazhdoi me I besu dhe me u lut Perëndis tij. And because of that, he had to go to the lion's den. E për këtë atij u desh me u hall në grupin e luajmëve. And if someone is in the lion's den, we wouldn't think he would survive. Në grupin e luajmëve ai arriti për me mbijetu. But that's not how it was for Daniel. Sorry, maybe Daniel, he did survive. Yeah, okay. Ai mbijetoi pra në grupin e luajmëve. Because in the Bible it says he was not found with any scratch because he trusted the Lord. Në Bibël shkruhet që atij nuk u gjet asnjë shenjë sepse ai besoi në Perëndin. Sometimes we can feel like we are Daniel in a lion's den. Në njëherë mund të njihena si Danieli në grupin e luajmëve. And that things are so scary that we don't know if anything good can happen. Edhe nuk e dina që nëse këto gjanat e frikshme që kena rreth e rrotull do të na nollin diçka apo jo. Maybe we get sick or someone we know gets sick. Ndoshta smurena apo dikush që njohim smuret. Or maybe we just have a bad day. Apo ndoshta thjesht kena një ditë keqe. But Daniel shows us that if we choose to trust God, he will get Danieli us na through tregon it. se nëse ne vazhdojmë I besu Perëndis, ai do të kujdeset. Because Daniel's God is the same God as our God. Sepse Perëndia e Danielit është edhe Perëndia e jon, është I njëjti Perëndi.
But trusting God can seem easy to do, Me besu Perëndis ka herë duket si një zgjidhje shumë e thjeshtë, but it can be very scary por mundet me kanë edhe shumë e frikshme, because we have to give our control to God, sepse duhet me dhënë kontrollin e gjanave Perëndis. and often we just want the control by ourselves. Apo nga një herë do na vetë kontrollin e gjanave. And because we want to control it by ourselves, Sepse kur zgjallim me I marr vetë gjanat në kontrollin ton, we end up carrying the difficulties alone. në jetën kohë kena me marrë edhe përgjegjësitë përsipër, pra nëse gjanat shkojnë keq, atëherë do ta marrim përsipër vetë. But if you do that, you'll end up like me on the climbing wall. If you just want to handle it yourself, you'll end up like me on the climbing wall. Nëse ti zgjall me bë gjanat vetë, ke me përfundu siç Sandra, që nuk ta po arrin me kcy, por ta po duhesh mula vash avash prej këtij murit. Because we'll be more and more exhausted. Sepse ka me kanë gjithmonë e ma e lodhshme dhe shterruese. But I know that our God will catch us and bring us safe through it. Por ne dina që Perëndia na man edhe na çon në një vend të sigurt. And when we give our problems to God, He gives us strength. Kur ne ja japim problemet tona Perëndis, ai na jep fuqi, na jep forcë. So we don't have to use our own strength. Kështu që nuk kena nevojë për fuqitë tona, për forcën tonë. When things seemed terrible for Daniel, he didn't get eaten by the lion. Kur ai vendosi me I besu Perëndis, luajt nuk I bane asnjë gjë, ai ishte I sigurt. And that wasn't lion who saved himself, it was God. Por ishte luani I fisit Judes vetë që shpëtoi Danielin prej atyne luajnëve në atë grop. For me and you, this means that when we feel like we are in a lion's den, Mundena mundi si kur jena në këtë grupën e luajnëve, njësoj si Danieli, God, He will get us through it. por Perëndia do të na zjarrin edhe do të na majnë të sigurt. And we only have to trust God and give Him the control. Ajo që duhet me bë është me I besu atij dhe me ja dhënë komplet kontrollin e çdo gjajit atij. And when we experience something difficult, we don't have to do it alone. E kur përjetojmë diçka të vështirë, jena ty kalu diçka të vështirë, nuk kena pse me menu se po ja dalim vetë. And because we have and when we give our problems to God, He catches us. Sepse mjafton me Allahun Perëndis edhe ai I merr edhe kujdeset. But trusting God doesn't mean that everything will be perfect. Me besu Perëndis nuk do me thonë që çdo gjë ka me kanë perfekte. Because life isn't perfect, Jeta dhe bota në cilën jetojmë nuk është perfekte. and life will happen and things will happen that we don't want it to. Njëjtë nollin gjana cilat ne nuk I dojmë, But we have a God who loves us and wants the best for us. por ne dim se kujt I besojmë, që kena Perëndin I cili don më të mirën për ne. And even though things not always will be perfect, God will be with us. Edhe kur gjanat nuk shkojnë mirë dhe nuk janë perfekt ashtu siç ne dona, ne dina se Perëndia është me ne. So we need to come to God just like Daniel did, Mjafton me shku tek Perëndia, siç bani Danieli. and we can trust that He will carry us through it. Edhe ne mund t'i besojmë edhe t'jena të sigurt që ai do të na majnë edhe do të kujdeset për ne. Yes, we can pray. Mund të lutena. God, I thank you for every people in this room. Faleminderit Zot për secilin prej nesh këtu. Thank you for having a great plan for all of us. Faleminderit që ti ke një plan të mrekullueshëm o Zot për secilin prej nesh. And thank you that we can trust you. Faleminderit që mund të kena besim në ty. Help us look up to you in our difficult times Na ndihmo me të besu ty o Zot në kohët tona të vështira and give us the strength we need. dhe na jep forcë o Zot. Help us open up our hearts to you Maj zemrat tona afër me ty. and help us give you our control. Dhe na ndihmo Zot me ta dhënë ty kontrollin. Bless Njëtën tonë. everyone in this room. Bekoj secilin prej nesh Zot. Amen.
Në emrin e Jezusit, amen.